E pra të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi të gjithë së bashku me mua Tiron Alilin për të ndarë me ju lajmet më të fundit dhe komentimet më të fundit. Tani do të flas për atë hijeshin e shtëpisë. Do të flas për ato të dy çunat që po shndrohen në fenomene të këtij Big Brotherit. Ju e dini shumë bukur që Big Brother ka mundësinë që të trëmbej, por ka mundësinë edhe që ta rëmbesh. Dhe në këtë rast flasim për Londrimin edhe për Klodin, dy banorë të cilët në fillim patën një kacafytje shumë të madhe, patën një luftë të madhe mes njëri tjetrit, por tani shikojmë një afrimitet jashtëzakonisht të madh, një shoqëri të bukur dhe një vërtetësi në anën e kësaj shoqërie. Tani, është londrimi ai që ka marrë një sinjal nga publiku nga duartrokitjet, apo është Klodi, ai djali i cili mori sinjalin dhe u afrua pranë londrimit? Pikpyetja është shumë e madhe, të gjithë pyesin, të gjithë duan të dinë se në fakt çfarë po ndodh me këto dy djem. Londrimi dhe Klodi kanë ca mimika që nuk ka shanca të mos bëhen me TikToku. Në qoftë se vitin e kaluar kishim Loredanën edhe Gjestin në Shqipëri që kishin humor, kishin dinamik, kishin loj, dhe kur bëheshin të dy së bashku ne donim ta shikojmë këtë shoqërinë që unë e kam komentuar dhe kam thënë që Gjesti dhe Loredana po të bëhen të dy bashk, shndrohen në banor fenomen të dy sepse japin shumë alegri dhe shumë dashuri. Domethënë ato të dy kur qeshnin bashk, kur argëtoheshin bashk, kur losnin bashk, loja bëheshte shumë e bukur. Këtë gjë po e shoh nga Londrimi dhe nga Klodiani. Ajo që unë e komentoj dhe produksioni nuk e komenton apo qoftë edhe nuk i bie në sy, shoqëria mes Londrimit edhe Klodianit po rritet çdo ditë më shumë. Londrimi dhe Klodiani kanë krijuar një strategji siç duket, që t'i fusin të gjithë banorët në ato klapat e madhe të tyre, edhe t'i luftojnë banorët që banorët të dorëzohen edhe të dalin nga shtëpia, por në fund të kenë betejën ato të dy. I shoh si miq, si shok jashtë shtëpisë së Big Brotherit, por edhe në shtëpinë e Big Brotherit po japin shumë energji të bukur pozitive. Cila është loja e Londrimit dhe cila është loja e Klodianit tashmë e shndruar? Londrimi ka nisur me aktivitet, domethënë me atraktivitet, me energji pak më herët se Klodiani në shtëpi. Ndërsa Klodiani kishte një javë qetësuese, javën e parë që e përdori për të njohur figurat, për të njohur fytyrat e reja, për të njohur banorët, për të njohur karakteret e tyre, për të njohur tiparet e tyre dhe e realizoi këtë gjë më së miri. Domethënë Klodiani ja doli. Dhe në këtë pikë të lojës, Klodiani ju afrua Londrimit sepse ndoshta e pa që është një banor i fuqishëm, ndoshta e pa që është një banor që mund të ketë një dinamik të madhe në lojë edhe mund ta bëj publikun që ta admiroj, dhe pikërisht duartrokitjet e publikut japin një lloj energjie interesante. Në fakt, në historikun e Big Brotherave është për herë të parë dy çuna të cilat kanë një marrëdhënie jashtëzakonisht të kuptueshme dhe janë shok të mirë brenda në këtë lojë. Do të thënë ndodhen për herë të parë, nuk ka ndodhur më herët. Sa do të zgjat kjo shoqëri dhe sa do vazhdojnë Londrimit na fal këtë qetësinë dhe Klodianit, ta shohim në ditët në vazhdim. Por që ka një energji të bukur, që ka një shoqëri të mirë, kjo as që diskutohet.